Да-да, Кременский мат. Значит, не фамилия, а под шум галает. Башор тебе дрец, убьетен пара домой, да? Кто шпия, че хватит, что ты шпия фундит, это рметит ты штаторит. Да нем тиран, это рметит ты штаторит, не беру арджит фунат. Донатори, че не фондат и катарит, бери школа не рунин дерада, дурой këtë shpinë, si loj kontribut. Betëria me gjithë halët ka një ngushtim të të banesa e me qënë të vogla të o erdin ta nuk të shpinë kopsë dhe ako gjithë vidja i që a ime zipë në betëria më së në si është kjo sport i vogël? Ky është King. Ti kishe shumë dëshirë që do të vitë të bëj fotën e Xhagjedin. Po, do të mba televizor. A janë një zjarri i Serbi. Edhe kam pas atë vujtin që thash ku mund babai. Babai më vute nga për 4 vjeç në spunja e Xhamit Fabrizi që nuk shumë. Po, çfarë? Shumë është dëshironi dhe zgjitoni. Shtia mi. Po e ti dhe më tregoj të gjithi? Shumë falemderit për ju se dhe nga firma dhe nga bashkia. Do nga tregoj të gjithi ti ma. Hajde njërë. Hajde nga tregoj të gjithi. Hajde nga tregoj të gjithi. Hajde. Hajde. Hajde e king. Sa vjetë? Vjetë 4. E? 4 vjetë. 4 vjetë. Mirë e dalë, e? Shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Bukur fare. Po, a e tjetëra ishte... A ishte standard fare. Kjo qanë dysh, ma të dhe një gjenë, thonë kjo nuk bëhet më të për rekonstrukcion, dhe kjo është nda më dysh si shpitën. Bukur. Bukur. Po ti po i ke dhomën për ti. Ha. Ku fleti, ku fleti? Ha. Ku fleti, ma të dhe ku fleti? Ha. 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 Sa i njerë. Shumë bukur. E gjyshit. Bukur i fare. Kërë bani, no? Bukur i fare. Në të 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 vitë është e kishë në gjetoj atë shatorë. Në të orë në se kapi fare. Si datë. E të rëmë bukur këtë dalë. Shumë të bukur këtë dalë. Si që ujë dhe qikë të të ju, po Zotin me janë të dëron me janë të lëmë dëron pas ka pas smundje të pa shërushme shumë smundje së në kësha rrë dhe ebërë ishë smundje se nuk gjithë të thëndi diçka se ta duj gjo po se po pas është shpia fundit si shtam e shtatorit, kështu që e quim të mbaruar atë episod. Di që ke vujtë shumë, kërë mizë e kështë me shumë e rakë që pare se në vazhdu këto punë të tjera të mbyllin mirë punë të vjetra. Edhe në vjenë mirë që kërë vla jo në mënyrin. Kretarë në dërtuar në shkollë një rrimë Derada, jo me fondet tonë, me fondet e Katarë, edhe një super shkollë, edhe kompania vendosi që tjetë edhe i dhurat të punë. Ishte rinë në para? Një para. Shkolla në ndërtim. Pani, një pjesë në ndërtim, po bravo se shtum, po. Shtum palestra, shtum edhe disa facilitete aty. Dhe kjo është marrë ndorëzim nga Arjani. Arjani, marrë ndorëzim Arjani. Ura. Minërë dhe firmo se e jukë. Unë në fshatë kemi dhe 18 tjera, po janë të pjesë e lotit të nëntorit. Që që dhato janë gjitha në proces, dhe pjesa me madhe para vitit të ri do futën bërme, kështu që s'kemi lënë asë një pas. Në total janë 1500 shpijë.
në Tiranë që janë proces. Ndërkohë që me VKM-n që ju kaluat, do jetë dhe mundësia që kush e kanalizon shumë shumë të largët që një kompani nuk ka akses, këtë mundësi dhe të aksesoj fondin edhe ta bëjë që para viti 3 o shpin o parat për ta bërë dhe. E më king, i pas këtë gjithë ta figurët të, me Spider-Man, me Superman, me Batman, me Superman, me gjithë i pas këtë. Po, dhe bëhet edhe këj një superhero një ditë. Gëzuar, këtëri e gëzuar, gëzuar dhe edhe të rroni të kujtoni, gëzuar, të të rrojnë ta figurët të shi. Zuar, përndajt. Nga bo me shumë dashurit. Nga bo me shumë dashurit. Zuar. Përndajt, isha allat mija në pacit në familje të tjore. Përndajt, zuar e. Roni dhe, zuar. Shumë përndajt. Zuar. Përndajt, e bashkis ka një staf shumë bashkëpunus. Në ka me pëjtë sajer që ashtu dhe me qenë shumë shumë bashkëpunus e staf. Edhe nga firma, falenderoj shumë. Në ka me të gjitha edhe. E ne për smundjen që kishte. Edhe sa herë që i di me racin i shtatës. Në ka më gjinë. Se në rrishin baldush gjatë këtë në. A tjenë ka marrë në vitë 5-6 herë. Urgjenca. Urgjenca. Me thonë këtë që nuk vjenë, ne në ka që vetë. Me thonë që nuk në një mëjnë. E këna marrë në ka ardhë. Edhe po i thonë me dronë, ka thonë këra nga spitali ushtarak, në ka ardhë për dronë i thonë edhe ka në ardhë. Këtë me thonë që të një gjithë disa. Ashti këtë periur ka qenë super, super ngarkes. Edhe me thonë drejten, pavërsi se mund ketë një rast, po ata janë heroj. Për ne, që në ka rarë për shumë. Dëmë, ne i shovim se janë të gjitha me të lidhura me sistemeve. Gjitha lëvizjet e tyre janë të regjistruar në kompjuter, janë mira, vjetra mira, shërbime në një kohë shumë të shkurtër, edhe nuk diskutohet që janë komplet. Imaginohet kështë ndodhë kjo situatë me ato ambulancat që nëzirnin tymë. Të jeni mirë, shëndetim bitë gjitha, edhe të tjera të mirë dhe bërë. Këtëri e falenderit shumë për një shumë. Falenderit shumë, shumë për një shumë falenderit. Erdi, pacim Lalin? Pacim, në në. Pacim, sukses. Falenderit shumë, po bashkohem.